Fation Murati e ka thyrë masën e arestit me burg të cilin e kishtë marrë djetorin e vitit kaluar. Në kontrolin e datës 7 mars, a ishtë gjendur në banes, por në brëmin e së djeles, pas një jarje së ndodhur në Dombosko, policia nuk e ka gjetur Muratin në shtëpinë e ti. Dushimet e para janë që Fation Murati mund të jetë larguar nga Kosova, drejt Turqis. A i ka shfrytuzuar fundjavën, ku në pikën kufitaret Morinës nuk bëhen kontrole për personat që kalojnë kufirin. Murati ishte arestuar të torin e vitit shkuar, për shkak se një gjur me gishtërinve të ti u gjetë në një kuti ku ndodhe një arsenal armësh. Armët u gjetën në një apartament në Fark, ku dyshojtë se si i përkistin Muratit dhe Kristian Gjinit. Në momentin e arestimit, a ishte i shoqëruar me ndrit doklen, i njohur për armitsin e ti me Ervis Martinajnë, pasi kuj fundit ka qeni gatshëm të paguaj 500.000 euro për ekzekutimin e Dokles. Fatjon Murati ishte i dyshuar edhe për masakrën në Fushkruj, ku mbetën të vrarë Brilant Martinaj dhe dy personat të tjerë. Në këtë ngjarje ai dyshohet se kishte rolin e organizatorit dhe ndaj tij vijojnë ende hetimet. Murati rezulton gjithashtu i dënuar në Itali dhe Gjermani për trafikim të lëndëve narkotike. Për këtë prokuroria ka vënë në sekuestro disa pasuri të tij, mes tyre edhe lokalin ku ndodhi masakra me një të vdekur dhe gjashtë plagosur në Don Bosco. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.